Në 8 vitet e fundit pensionet janë rritur shumë pak, deri në vitin e kaluar nuk kanë mbuluar as inflacioni dhe ka ardhur koha që këtë vit të rriten fort, por a ekzistojnë kushtet? Të gjitha këto do të diskutojmë me ekspertin ekonomist Fatos Shoqoli. Fatos, mirë se erdhe. Mirë se dëgjoj, faleminderit për ftesën. Dhe pikërisht pyetja, le të themi dhe përgjigja e asaj që duan të dëgjojnë e pyetës nëse do të rriten apo jo pensionet, është ajo se çfarë do kjo kategori, kategoria e moshës së tretë, do të rriten apo jo pensionet? Këtë përgjigje duan në fakt. Po, janë rreth 700.000, domethënë qytetar, baballar, tan, nëna tona që e presin me ankth, me padurim, si thua, momentin e bekuar kur do të rritet. Dhe duke dëgjuar kryeministin edhe sot që deklaroi se nuk e ka harruar premtimin dhe që brenda këtij viti do të bëhet realitet, sidomos pas prillit, ai e përcaktoi kur do të jetë një fond që do të vijë nga taksa jashtëzakonshme e kompanive të mëdha private që shesin energjinë elektrike që prodhojnë tek ne në tregjet e huaja. Dhe gjykoj që do jetë një fond, por nuk do jetë aq i konsiderueshëm për të patur një rritje, le të themi, të dukshme, të mirë të pensioneve. Sa janë gjasat? Për sa përflitet? Deri në sa? Ka ndonjë informacion? Unë mendoj se do jetë disa milion euro, por mjafton të bëjmë llogaritje të thjeshtë në rast të rreth 690.000 pensionistëve që tashti që flasim marrin pensionet çdo muaj, do rritej pensioni i tyre me vetëm 1000 lekë të reja, Bruna. Ka nevojë për rreth 7,5 milionë euro në muaj shtesë. Po të flasim për gjithë vitin, i bie që të kesh diçka më shumë se sa 85 milion euro. Pra, ky stok qeveris, për një rritje të tillë, vetëm me 1000 lekë të reja, nuk mund të kapet as me taksën e jashtëzakonshme që përmendi kryeministri. Kështu që duhet të jenë fonde të tjera dhe gjykoj se i kemi mundësi do t'i shikojmë. Janë disa informacione interesante këto për sa i përket popullsisë shqiptare, e cila po mplaket në me shpejtësi. Është e vërtet, në bazë të Eurostatit, është dhëna e fundit e 2022-shit, jemi vendi i katërt në Europë me rritjen më të ulët të popullsisë. Pra, jemi një vend që po plakemi shumë shpejt dhe neve para 8 vitesh, 8-9 vitesh, kishim 1 në 8 prej nesh që ishte në moshën mbi 65 vjeç. Tani, sa po mbaroi viti 2022 që lam pas Brun, jemi 1 në 5 shqiptar të Shqipërisë. Kështu që realisht mosha e tretë është në nivelin gati 30%, do të thonë ka shkuar tek 28%. Me një rritje të fortë 4% brenda vetëm 2-3 viteve të fundit. Kështu që edhe numri i moshës së tretë do ta ketë më të vështirë qeveria atëre për të bërë edhe rritjen e pensioneve. Kjo është e vërtetë. Domethënë është një sfidë e fortë, sepse kemi folur edhe herë të tjera, skema e pensioneve tek ne që bazohet pothuajse pjesën më të madhe nga pensione shtetërore, pra nga detyrimi shtetëror. Falem te grafika tjetër. Është një skemë shumë deficitare, kështu që kudo gjenden parat shtesë, por gjykojmë se parat janë edhe për qytetarët dhe të shikojmë se ku janë. Sa janë rritur pensionet nga viti 2014 deri në 2021? Po, në atë që them në fillim, që pensionet në rritjen e tyre të 8 viteve të fundit nuk kanë arritur as të mbulojnë inflacionin, pra të indeksimin me inflacionin, barazimin e rritjes së pagës së pensionit të qytetarëve tan me inflacionin, me rritjen e çmimeve, rritjen mesatare të çmimeve. Dhe shikojmë që pensionet janë rritur me gati 12% në këto 8 vite, ndërsa inflacioni ka shkuar shumë më tepër në rritje. Pra, nuk kanë arritur as ta barazojnë rritjen e inflacionit çdo vit. Ndërkohë që kemi ritmin më të ulët të rritjes së pensionit mesatar në po këtë periudhë. Pra, në rast se në vendet e tjera të krahasueshme me ne, flasim për Maqedoninë e Veriut, Brun, flasim për Malin e Zi dhe me radhë, rritja e pensionit atje është ndoshta edhe në nivel me rritjen tonë 2 deri në 3 herë më e lartë. Dhe kjo të kujton pak edhe atë batutën që tha kryeministri, që s'është thjesht batut, që jemi bisht i kavallit për çështjen e pagave në rajon dhe po fillojmë ta marrim disi veten, është një lajm shumë i mirë edhe ajo që ti the pak më përpara për nivelin më të lartë të pagës minimale deri në fund të këtij mandati, por në nivel pensioneve jemi vërtet ndër vendet e fundit. Mund të konsiderohet lëmosh, opozita është vazhdimisht e ka akuzuar kryeministrin. Nuk është pension dinjitos. Kjo është shumë e vërtetë që nuk është pension që të përballoj
të gjitha nevojat për ushqimin bazë dhe për nevojat bazike të jetesës të pensionistit tonë. Kështu që nuk është dinjitos dhe duhet rritur, po, do më 2022-shi nuk ka qenë si vitet e mbarshëm, sepse rritja ka qenë me pakun e marit vitit ri, ato 20.000 lekë të reja që u dhanë në këtë pakun në fillim të janarit të këti viti, mendojt aty ke 11-12%. Pra një rritje e dukshme, por prap shumë e vogël për të rritur këtë. Kjo është situash thembra jone e Akilit në nivel të politikës e pensioneve. Kemi një pension mesatar shumë të ullët. E kemi, pra, diku aty ke 16.000 lekë të reja në muaj. Që për pensionistin, po, që jeton në qytet, me shtrentimin e sotëm të ushqimeve bazë, është krejtësisht e pamundur. Akoma më pak në fshat. Po, po, fshati ka një specifike, kemi diskutuar dhe herë të tjera. 9.300 lekë në fshat, në krahasim me 16.000 lekë të qytetit, janë ndoshta 25.000 lekë. Pse? Sepse fshatari qumshin e ka pa pare, sepse e ka nga lopa e ti. Fshatari djathtin gjithashtu e ka pa pare. Fshatari ka shumë gjëra që nga ekonomia e fermës së vet, arrin edhe pse, si tu ashtë, merë një pension të ullët, a i pension është diku pak më mirë se sa. Sigurisht, për ilaçe ke shumë të drejt, a i është një pension që nuk mundet të qëndroj. Që duhet marë parasysh dhe kjo. Por realisht duhet që të rrisim të dyja, si tu ashtë kategori. Edhe pensionin në qytet, në vëndin urban, do më dhe në qytetet tona, sepse pjesa me madhe pensionisve aty janë, aty banojnë, por edhe në fshat. Si mund të arrisim, të shikojmë burimet, jemi përpjekur të temi disa arsye, këtu kemi dhe një krasin. Pra, Shqipëria me rajon, ajo pjesa e fundit e kavallit, që tonë do më të mvrima. Në vënd të para fundit. Jemi realisht që duhet të rrisim fort pensionet tona. Si mund të rrisim, sepse e thamë që 8 vitet e fundit kanë qënë disa arsye, pse i kemi patur të ulta, i kemi përshkruar edhe në situash tabelat e tjera që i kemi përgatitur, në ra pandemija si kudo në botë, në ra tërmeti që ishte një harxhë më vete që nuk mund të kanalizohet shumë para për të rritur pensionet, rreth 1 miliard euro është drejta shti kostoja e rindërtimit nga tërmeti, kështu që nuk është pak. Ndara edhe inflacioni shumë i lartë dhe kriza energjetike, të gjitha këto janë arsye të qëndrueshme pse qeveria nuk ka mundur të arrisin ndjeshëm pensionin gjatë këtyre 4 viteve të fundit. Tani nuk jemi në atë gjendje. Pse nuk jemi në atë gjendje? Kriza energjetike duket sikur ka kaluar, nuk e kemi çmimet e çmendura që kemi folur gjithnjë në bursat ndërkombëtare, kemi nga krahu tjetër një suficit të ardhurash për shkak të inflacionit të lartë dhe pjesa më e madhe e këtij suficiti ne gjykojmë edhe për këtë vit, sepse sërish inflacionin e kishim në janar dhe në shkurt në nivellet 7.1%, pra të lartë, shumë të lartë se sa që jemi mësuar me inflacionin për para shpërtimit të luftës në Ukrainë. Kalojmë te grafika e fundit. Në këtë mënyrë, gjykoj se janë të gjitha gjasat që të kemi një rritje të fort. Këtu është pikërisht ato arsye që sa po i përmëndëm, në 2014-2017 në të kujtojt kanë qenë detyrimet e trashguara ndaj biznesit privat, qeveria u detyrua të shtrëngonte pak rrypin atje dhe të buxhetit të shtetit, pastaj tërmeti, fatkesia jon, pandemia, fatkesia botërore dhe kriza energjetike. Arsyet pse duhet rritur shumë fort për 2023-in i kemi në pjesën e fundit, si thua, në tabelën e fundit. Dhe ku janë? Janë ajo që të përmendat parë. Pra kemi suficit të ardhurash. Të ardhura mbi planifikimin e buxhetit të shtetit, po, dhe këto të ardhura për vitin e kaluar ishin diku aty afër 0.5 miliardi, pra nuk ishin pak. Kemi pikërisht atë që po thonim, sërish inflacioni do jetë i lartë, pra duhet i ndihmojmë, duhet të kenë pensionistët tanë rreth 700.000, 690.000 që kemi tashti, janë të gjithë që duhet të kenë një skut mbrojtës, skut social të mirëfillt. Dhe çfarë marrin tani me atë pagë mesatare të pensionit, pensioni mesatar nuk mund të mbrohen. Realisht duhet të jemi dhe qeveria gjykoj se është ndëgjësuar. Por kemi dhe shpenzime tjera që mund të kursejmë. Gjithnjë, në qoftë se ulim shpenzime buxhetore që nuk janë prodhuese, jo të domosdoshme, për fasada, për kancelari, për udhëtime jashtë shtetit që edhe mund të mos jenë, si thua, të domosdoshme për institucionet e ndryshme shtetërore, neve do të arrim të kemi një shtet më social për pensionistët tanë. Gjykoj me, domethënë, për t'i dhënë një përgjigje pritshmërisë së qytetarëve, pensionistëve tanë që pyetjes së parë. Po, një rritje dinjitoze mund të ketë këtë vit.
mund të premtohet dhe të realizohet, do të ketë patjetër, mos mbetet vetëm premtim. Kryeministri nuk e tha kota të fjalë para pak orësh, tani që flasin në Elbasan, kur tha që neve do zbatojmë atë premtimin. Pse e tha? Sepse pret ato para që do vinë nga taksa jashtëzakonshme, por që nuk mjaftojnë, e arsyetuam edhe pse nuk mjaftojnë, dhe do ketë dhe para të tjera nga inflacioni i lartë, nga suficiti që folëm, dhe kryesorja kryesoreve shtrëngon çik rypin si qeveri, konsumo më pak, shpenzo më pak, ke shpenzimet jo domosdoshme dhe mund të nxjerrësh jo pak. Do të bëj surprizë para zgjedhjeve. 50 pikërisht 50-60 milion euro për 6 muaj, shpenzime jo domosdoshme të shkurtuara ndjeshëm për t'ja kaluar pensionistëve. Patos, falenderoj shumë. Faleminderit për këto informacione lidhur me rritjen e pensionit, ë. E presin të gjithë pensionistët, me padyshim.